Aksi rrugor që lidh Fushë-Milotin me disa fshatra ndodhet në gjendje të degraduar, pavarësisht premtimeve të shumta nga ana e pushtetit lokal. Ende banorët kanë vështirësi në lëvizje. Ata kanë paralajmëruar protesta dhe kanë kërkuar nga autoritetet përkatëse marrjen e masave për rregullimin e këtij aksi rrugor, i cili është mjaft i rëndësishëm. Ky aks rrugor është një e rëndësishme pasi lidh zonën e Fushë-Milotit me disa fshatra të Kurbinit, në kushtet në të cilat ndodhet rruga, të braktisur tërësisht nga bashkia. Banorët e Fushë-Milotit kanë paralajmëruar protesta deri në bllokim të autostradës Laç-Lezhë. Të gjithë do të mlidhna dhe do të bllokojmë rrugën. Atëherë norta vendora, bashkia, qeveria. A hecët në këtë lloj rrugës janë këtu? Po për ditë kaloj se e mbun. Do i ke puna, ka të shkoj. Sa e bjeshim, mushet me ujë. Sa herë thahet, bëhet me plunë, e bëhet pa banushme, mamë. Për gjendjen e aksit rrugor, banorët fajsojnë firmën që merri inerte në lumin mat, ndërsa kërkojnë nga autoriteti rrugor ndërhyrje të menjëhershme. Kërkojmë u rrugullu rrugë. Premtimet i japin shumë të apës pa kush gjas. Bashkia s'po i të rësot forë. Asi le premtimi nuk ka dhe nuk e në shpresë, kështu do të përfëndim na. Segmenti rrugor me gjatësi 3 km ka pësuar dëme në të gjithë gjatësin. Asfalti u kalon vendin gropave, ndërsa banorët thonë se kjo situatë vion prej kosh. Përgjegjës i pas tyre është bashkia e Laçit, që e kalon këto aks rrugor prej shumë vitesh në mëshirë të fatit.